Përshëndetje. Sot po bëj këtë video për të shpjeguar pak për punën e gjuhës shqipe, domethënë të toskes dhe gegerishtes. Toskja është gjuhë, është zemra e gjuhëve antike. Unë merrem me gjuhët antike, kam shumë vite. I njoh mirë, i njoh në thelb, si në morfologji, si në sintaksin, si në fonologji e tëra. Dhe toskja është gjuhë, është zemra e të gjitha këtyre gjuhëve. Si të marrim semitet, si të marrim këto edhe bullgarishten që është trake faktikisht e veshur me pak slavizma, si të marrim rumanisten që është faktikisht një dake, ilirishte domethënë, me ca huazime të dhe gjuhës së vdekur, që s'du të kishte lindur ndonjëherë ajo gjuhë, latinishtja. Sepse ka infektuar të gjitha gjuhët e kelte, ka infektuar kelten. Me ato makinacionet e saj, i bëri gjuhët e gjalla, i bëri të vdekura, i bëri makineri. Po pa shpirt, i hoqi shpirtin gjuhës. Latinishtja ka hiq shpirtin gjuhës. Fati madh që ne e ruajtëm ne toskët. Dhe fati madh jemi shumë ne toskët. Se ne fillojmë në lumin shkumbin. Edhe mbarojmë në ishujt e Greqisë. Kjo është toske. Dhe toske nuk e pranon paskajoren. Sepse nuk e kanë në formimin e saj. Nuk e pranon në fonologjinë e saj. Të thuesh me ba, po e vdes, po i heq shpirtin. Të bësh, po ta përcaktoj, është veprim. Puno, është veprim. E emri vepron. Kuptoni? Gegerishtja është e vdekur, nuk është gjuhë. Është një përzierje latinishtes me ca nga tresat e latinishtes aty, sepse ata e kanë bërë të gjithë pislak. E kanë dashur ta shuajnë ata, ta shkatërrojnë. Ashtu si vdiq latinishtja, ashtu do vdiste edhe gegerishtja. Sepse vetë e ngatërruan. Si ka mundësi që në gjithë këtë pellë këtë mas, ta ngelin si ishull në mes, ku keltja e vjetër nuk ka pas kajore, ku sardja e vjetër nuk ka pas kajore, ku gjitha popujt e Ballkanit nuk kanë pas kajore, edhe greqishtja vetë nuk ka pas kajore. Tani nga na dolu këtane. Edhe trombetojmë të madhe që duhet me se s'bën të fusim gegerishtja, nuk do futet gegerishtja në Shqip. Harrojeni këtë. Është e vdekur, ajo vdes gjuhën. Gegerishtja vdes gjuhën shqipe, e vret. A e kuptoni, jo ignorantër. Kaq kisha.